Çdo 28 nëntor, për ditën e pavarësisë së Shqipërisë, familja Krasniqi nga Prishtina vendos flamurin në balkon. Por lidhja atyre me simbolin e Shqiponjës dykrenare është më e veçantë, pasi një të tillë në Pëlhurë të Kuqe në vitin 1949 e qëndisi edhe Emine Krasniqi, e cila ishte zonja e kësaj shtëpie. Në kohën kur gjithçka që kishte të bënte me shqiptarët ishte e kundërlishme, Eminja, e cila ishte vetëm 21 vjeçare, kishte marrë guximin të punonte flamurin kombëtar. E qëndisjen e bënte kur terri binte tokës, në ndritën e lambës e largësyve të gjithëve. Ajo e ka qëndis natën vonë, në lambë, me dritë lambës që mos me kuptu askush, ka hjek shumë, ka pas vështërsina shumë, po ajo është betu edhe ka majtë betimin deri sa është zbulu grupi. Dy motrat kanë qenë të martume për dy vlazni. Motrës nuk i ka të regu. Mos të flasë për kur ne që jo se jo, po kur motrës nuk i ka të regu se ka qenë shumë besnike edhe është betu. është betu ajo edhe nuk i ka të regu. Askojna. Për ta qëndisur flamurin kuq e zi, i cili ishte 2 metra, Marigona e Kosovës kishte bërë rreth 2 vite. Me gjitha të, pasojat e kësaj pune ishin shumë të mëdha për familjen Krasniqi. Kër është zbulu grupi, ata të gjithë jonë Burgos, edhe vjehri jem është Burgos, mas andej ka nërth kontrola në shpet o të bashve në atë ko, e kanë gjithë në ark, flamurin që e ka qëndis vjehra jeme. Vjehra jem aq me malëngjim edhe aq me dashuri e ka folë qëndisjen e flamurit, se ka qenë shumë patriote e madhe, edhe thotë në atë minut e kanë gjirë, e kanë thy arkën, edhe e kanë marë flamurin, thotë flamur aq i bukur ka qenë, edhe e kanë marë edhe vjehrën të emem. Madje vetë Emine Krasniqi, për 3 muaj radhazi, çdo ditë merrej në pyetje nga UDB-ja në lidhje me këtë flamur. Por kjo asnjëherë nuk e zbeu festën në familje, e cila niste me datën 27, e për të arsituar kremtimin, kishin shpikur edhe një arsye. Pa zonjën e mine, nuk ka më festa. Nuk ka më festa të mira. E festojme, po jo me atë lumëturi, me atë dashuri, se u mbledhshim shumë krejt familjarët vajzat, një patë mbesat, gjithë u mbledhshim, tashma jo. Se është jo që nuk e festojme, po si cilin në shtëpinë e tyne, po nuk është ajo knatësia që ka qenë për para. Kemi qenë në mënyrë, të mshefte kemi festu, kemi thonë është ditlindja babushit, për vjerin tem, fëmija thërshin edhe kriti, thërshin babosh. Edhe ashtu të kam betë, ditlindja babushit e kemi festu, po masande i në lirin, do shta pëse gjithë kush e ka festu në atë mënyrën e vete, burja më ka vdek, po flamuri ka valu. Ka valu se vjerja më gjithmon ka thonë, 27 nëntori është dita jonë, edhe do të me valu flamuri, shqiptar. Krenar me gjyshen e ti ndihet edhe i gramoz Krasniqi, i cili tregon lidhshmërin që kishte ajo me flamurin kuq e zi. Lidhshmëria ka qenë shpirtnore asaj, qështë shumë ka qenë e lidhën, neve nga ka tregu që të mund që mësa arone që kjo flamur duni me dorë të vendin e juj. Ata do me thonë ka luftu pa asni interes, pa orë, ka qenë një luft në dryshe për mes qëndisjes, shkrimeve, fjallëve, edhe neve në kanë tregu që më saroni që venin nuk më mëllëshu si fmi që shkemi qenë, duhemi venin e juj, punoni për venin e juj. Emine Krasniqi vdish në vitin 2017, por pas lakujtime të shumëta.